si bendoni që nuk është zgjidhur? Faktikisht, problematika shihet që është zgjidhur, sepse jemi në proces e sipër, mbas të gjitha informatave që kemi, trafiku është duke u përmirësu. Ne kemi marrë intervenime të ndryshme të cilat faktikisht edhe kanë pas këtë impakt pozitiv, përkundër faktit që sot kemi më shumë njerëz që jetojnë në kryeqytet, më shumë makina që hyjnë në kryeqytet, po kilometra për orë ka më shpejt në lëvizje, në lëvizshmëri në kryeqytet. Pra çka kemi bo? Ne kemi transformu komplet trafikun urban, tash e kemi trafikun e ri të Prishtinës, pra tripin, kemi kontrata me sektorin privat ku e kemi ndërlidh me një bilet të integruar mes sektorit publik dhe sektorit privat, pra qytetarët sot e kanë vetëm një bilet të integruar në të gjithë kryeqytetin dhe jo vetëm. E kemi instalu po ashtu park and ride, kemi 3 pika kyçe jashtë Prishtinës ku qytetarët që vinë nga pjesët tjera parkohen edhe hypin autobusave për me ardhë me park and ride. Kemi 91 autobusa të ri nga sektori privat, 30 nga sektori publik, pra gjithsej 121 autobusa të ri që tash janë të procesuar në proces e sipër dhe do të bëhen pjesë e transportit të ri të Prishtinës, po ashtu të gjitha lagjet e kryeqytetit tash vetëm kanë qasje pra me autobus që nuk ka qenë më përpara. E shtoja kësaj që prej 1 janarit prej tripit do të lëvizim në trim, pra transporti i ri metropolitan, ku tash po i ndërlidhim edhe komuna tjera për rreth, si Obiliqin, Fushë Kosovën, Lipjanin, Graçanicën, edhe Podujevën, e Drenasin, pra është një transformim total i cili e ndihmon edhe trafikun. Shtoja kësaj po them që i kemi të gjitha projekte tash edhe për unazën e jashtme, pra i kemi pas këtë projekt që 3 vjetë e gjys, kemi mendu që do të mundemi me shty për para, sepse kemi pas prej 206 milionëve dhe 82,4 milion pa pare, po kemi pas një iluzion që niveli qendror, këta që janë, ja dojnë të mirën kryeqytetit, po ja që tash nuk do të jetojmë në këtë iluzion, e dim që nuk ja dojnë, pra do të shtyjmë proceset për para, ta kryojmë edhe unazën e kryeqytetit. Pra jemi shumë të avancuar në zgjidhjen komplete të trafikut në kryeqytet.